Që të dojle këta, unë kam të ti, nën, po ti që këto. Më kanë pranë gjenja 20 kg koncentrat. Falimine, pa. E në për ato hadres, s'kam gjangosht. Po mi kanë pranë faliminers. Po një pjesën baknuj, kret. A janë shnuje, njëse që për te janë shnuje, ki qetri këto anë nuje. Kanë halë. Me që apona, për shemë, një nemë të vogël, a i ka levisa, a shkot ju a që, a mund hita që ja. Çfarë nime duhet? Po di paka, për shemë, siguria pranë. Që të rëndim, që keni mi, po? Shumë dame s'ka, po. Dame jeshi si e nuj. Magazin madhe, ka hi ujë. Hala ka ujë. Hajde, zotit. Zotit një më. Inshallah Jo, sama. Hajde se do hi unë do të ndihmoj pak më shumë. Që në momentin që situata e rreshjeve të dendura ka përkisuar situatën e njësit Shënkoll, Zejmen, Kolsh dhe në të gjithë bashkinë e Lezhës, të gjitha ekipet e bashkisë Lezhës 24 orë kanë qenë në mbështetje të familjeve në nevojë dhe siç jeni përgjigjësuar gjatë gjithë kohës edhe ju. Momentalisht ne jemi në njësinë e Kolshit, në fshatin Barbulloj, ku mbështesim familje. Deri tani janë mbështetur 150 familje në njësinë e Shënkollit, 100 familje në njësinë e Kolshit, 60 familje në njësinë e Zejmenit. Përveç të tjerave janë mbështetur me dengje bari dhe me ushqime për kafshet, afërsisht deri tani 100 dengje bari dhe 2 ton ushqime për kafshet. Bashkia Lezhës me të gjitha ekipet e veta është në çdo moment në territor. Direkt janë bler pakut e para se të na vinin pakut dhe mbështetje nga rezervat e shtetit dhe janë shpërndar me ushqime siç i kanë dashur familjarët në ato momente, familjet e para që ishin me ujë. Aktualisht sapo na kanë ardhur pakut të tjera të blera nga Bashkia Lezhës dhe janë magazinuar, pra çdo familje që do ketë nevojë për mbështetje, Bashkia Lezhës do të jetë pranë dhe të gjithë ekipet tona do të jenë aty për ata për të mbështetur për çfarëdo lloj nevoje që të kenë.